Jemi në pjesën e fundit të emisionit dhe jemi ndalur në rubrikën Infozonë. Këtë rubrikë do të fokusohemi veçanërisht tek biznesi dhe produktet financiare që ai ofron dhe që i vinë në ndihmë, jo vetëm subjekteve private, por edhe individëve për sa i përket nevojave të tyre për të zgjeruar apo përmirësuar aktivitetin e tyre të përditshëm. Institucioni financiar NOA numëron me qindra biznese partnere që i ka kredituar pra sipas nevojave të tyre, por ne sot do të ndalemi veçanërisht në sektorin e turizmit, pasi ky sektor ka përfituar rreth 1 miliard lek kredi në 3 vitet e fundit nga ky institucion financiar me kredit të cilat kanë qenë të shpejta dhe të thjeshta, por për të kuptuar më shumë se cilat janë oportunitetet dhe avantazhet që ofron ky institucion financiar lidhur me kreditimin, unë ju ftoj të ndiqni një material ndërsa bashkë do të ndajemi këtu për të parë të dielën e ardhshme. Turizmi është një nga tre sektorët që ka dhënë kontributin e tij në rritjen ekonomike të këtij vendi pas dy viteve të vështira të pandemisë. Ndaj dhe fokusi institucioneve financiare, por edhe sistemit bankar ka qenë në financimin dhe ringritjen e kësaj dege të ekonomisë. Edhe institucioni financiar NOA ka dhënë kontributin e saj për sa i përket financimit të subjekteve që operojnë në këtë degë të ekonomisë, por kush janë avantazhet dhe oportunitetet që ofron ky institucion financiar? Për këtë çështje do të flasim me zotin Eler Stoja, që është edhe drejtori i segmentit për biznesin në institucionin NOA. Faleminderit. Faleminderit. Ky vit ishte një vit i mbar për sa i përket turizmit. Shifrat e reflektuan ose e konfirmuan në një farë mënyrë këtë fakt, por edhe nga këndvështrimi juaj për institucioneve të mikrofinancës, si mund ta përkufizoni këtë sezon veror 2022? Në 2022, në sektori turistik, pavarësisht se ishte një ndër sektorët më të prekura për pandemisë, arriti të rikuperonte konsiderueshëm. Dhe në fakt shifrat paraprake e dëshmojnë këtë. Nëse marrim të dhënat nga Instati për periudhën janar-gusht 2022 të këtij viti, kanë hyrë në Shqipëri 5.7 milion vizitorë të huaj, ose 1.3 milion vizitorë më shumë se sa e njëta periudhë e vitit 2021. Dhe po të hecim me këtë ritëm, pra këto shifra janë goxha optimiste, të cilat na bëjnë të besojmë që mund të kalohet edhe shifra e vitit 2019, që ka qenë viti, është konsideruar si viti më i mirë i turizmit. Po në këndvështrimin tuaj, ku shkon merita më e madhe, në tek politikat e qeverisë apo tek vetë sektori privat, që ky sektor u ri më këmb, po themi, apo ri mori veten kaq shpejt? Unë mendoj që është një përzierje të dyjave, pra janë njësër faktor. Së pari është e vërtet që ka ndikuar dukshëm përmirësimi i imazhit turistik të Shqipërisë jashtë vendit. Gjithashtu është edhe përmirësimi i infrastrukturës rrugore që ka ofruar një mundësi aksesi vizitorëve tuaj të vizitojnë çdo anë të Shqipërisë, nga jugu në veri, nga bregdeti në zonat malore. Mendoj gjithashtu te pjesa operatorëve turistik ofrimi një oferte më të larmishme, pra të jo të fokusuar vetëm në bregdet, por edhe në zonat malore, madje kjo e dyta është bërë edhe trend tashmë, ka marrë një hov, sidomos tek pjesa e agroturizmit. Një ndikim tjetër të rëndësishëm mendoj që ka pasur edhe rritja e cilësisë shërbim dhe standardeve të akomodimit. Shumë prej, ose le të themi, rritja dhe shtimi i numrit të vizitorëve të huaj dhe sidomos vizitorëve që vinë nga Evropa veriore dhe perëndimore, patjetër që kanë shtuar kërkesën për një cilësi më të lartë shërbimi dhe standarde më të larta akomodimi. Dhe në të njëjtën linjë, fakt duhet ta pranojmë që edhe turistët vendas, tashmë me një eksperiencë të shtuar në turizëm, kërkojnë kushte, kërkojnë cilësi shërbimi dhe akomodimi më të lartë sesa nëse e shikojmë 2-3 vite përpara. Kjo ka bërë që pjesa kryesore e investimeve, sidomos investimeve të reja, të jenë goxha më cilësore kur hyn te pjesa e akomodimit apo tek pjesa e shërbimit, krasimisht me 4-5 vite më përpara. E njëjta gjë po ndodh dhe me operatorët ekzistues të hotelerisë, ato që kanë qenë ekzistues në treg, të cilët po përmirësojnë këto kushte për t'u përshtatur kësaj kërkese. Zoti Stoja, për shumë prej nesh, sezoni turistik konsiderohet i mbyllur në fakt, por tashmë nis një tjetër sezon për operatorët turistik. Ndoshta është koha kur ata fillojnë të mendojnë për të investuar, për të zgjeruar apo përmirësuar shërbimet. Në këtë aspekt, çfarë mund të themi, çfarë oportunitete ofron institucioni NOA për sa i përket kreditimit të këtij sektori, pasi siç e dim, ju keni partnerë me qindra biznese në këtë fushë. Në fakt, duke e lidhur me atë që po diskutonim që parë, realisht po bëhet shumë e nevojshme investimi tek pjesa e një ofrimi të një shërbimi të plot, kur vjen tek pjesa e shërbimit akomodues.
investim në një sistem të plot dhe të përgjithshëm të ngroje dhe ftoje, ndërtim të dhomave me kushte më optimale, ofrim i shërbimit të pishinës tashmë, që dikur vite vërpare konsideroheshte luks, apo ofrim i shërbimeve të sallës forcës, apo palestrës, madje dhe shërbimit të saunës. Një element tjetër që është vënë re, ose po bëhet për herë më i domosdoshëm, është edhe investimi në termoizolim. Në fakt, termoizolimi ka një impakt të dyfish, sepse ndihmon edhe në cilësin, përmirësimin e cilësisë së banesës, së ndërtesës, por ndikon edhe në uljen e kostove të ose të shpenzimeve të energjisë elektrike që po bëhet një faktor i rëndësishëm aktualisht. Që është dhe kryefjala e kohëve të fundit. Eksakt. Dhe ne si Noa jemi munduar që të jemi gjatë gjithë kësaj kohe në korrent të këtyre ndryshimeve, këtyre zhvillimeve. Madje unë do përmend edhe diçka interesante që ndodhi në 2022-shin, duke parë atë perspektivën pozitive të sezonit turistik, investimet në ndryshim nga vitet e tjera filluan që nga janari, shkurti dhe marsi, zakonisht investimet fillojnë në prill-maj, në periudha. Por këtë vit, për efekt të kësaj perspektive pozitive, ato filluan pak më herët dhe realisht dolën me sukses. Por nga ana tjetër, patjetër që këto investime kërkojnë vlera të mëdha, vlera të larta financiare, të cilat jo gjithmonë mbështeten ose suportohen nga të ardhurat e gjeneruara nga aktiviteti. Për këtë arsye, neve si NOA mundohemi të jemi pranë bizneseve, mundohemi të jemi pranë sektorit të turistik me kredi të përshtatura sipas nevojave të tyre, me pagesa kësësh në periudhën e sezonit kur ata kanë të ardhurat më të larta. Madje sot që flasim, neve sektorit të turizmit i ofrojmë kredi me procedurë shumë të shpejtë, pa për burokraci. Aktualisht kemi një kredi biznesi deri në 1 milion lekë të reja, me vetëm një ID për 15 minuta. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, pa burokraci dhe pa shumë edhe pa kolateral në fund ditës, ëh. Shumë biznese e kanë vështirë edhe për ta gjetur. Patjetër, madje nëse flasim për kolateralin, ne veshkojmë me një kredi deri në 3 milion lekë të reja pa kolateral. Dhe më tej edhe për vlerat e larta ne shkojmë deri 20 milion lekë të reja me procedura të shpejta, me një po themi dokumentacion minimal, me një aprovim për 4 ditë. Më të imagjinosh 20 milion lekë të reja të aprovuar për 4 ditë nuk është një arritje e vogël. Në këtë kontekst ne besojmë që nevoja e biznesit shqiptar dhe patjetër edhe sektorit të turizmit është për kredi në kohën e duhur dhe në po themi me një procedurë sa më të shpejtë dhe një kohë sa më të shpejtë. Ne ja kemi arritur ta bëjmë këtë sepse jemi mbështetur tek një eksperiencë 24 vjeçare në tregun shqiptar, jemi mbështetur tek njohja e biznesit dhe sidomos e sektorit të turizmit, por jemi marrim në konsiderat dhe faktin që ne jemi pothuajse gjithkohës në bashkëpunim dhe në terren pranë biznesit aty ku ndodhet biznesi. Dhe jeni më afër nevojave. Absolutisht, dhe i kuptojmë më shpejt, e marrim atë mesazhin më shpejt dhe reagojmë dhe mundohemi që të reagojmë sa më shpejt në këtë drejtim. Zoti Stoja, falenderoj. Faleminderit juve, ishte kënaqësi. Nderuar miq, ne do të flasim dhe në javët e ardhshme lidhur me produktet financiare që ofron institucioni NOA, lidhur me individët, por edhe me bizneset.